demokracia edhe humaniteti, dhe me thanë njerëzimi, ka vdek. Se nuk e shofin se si një bot cila thot se është demokrate edhe lufton për drejtat e njerëzve, mundet me leju diçka kështu me ndodhë, dhe me thanë qka ka ndodhë nga që një vjetë është të gjatë lufta, qka është ndodhë në Liban, edhe nuk e shofin se ka ndo një qeveri cila është të shty me të vërtet për adem për me nalë luftën edhe për me vazhdu diskutimin për paqe. Ndërko, për të këtyre pyetjes të parë që ua bëra, pra lancimi të raketave nga Irani drejtim të Izraelit, është kundërpërgjigjur kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu, i cili ka thënë se Irani ka bërë një gabim të madh sonte dhe do të paguajnë për këtë, ne do t'i përgjigjemi me sulm siç ata na kanë sulmuar neve. Nga këndërshtrimi juaj, a zgjerohet konflikti në Lindjen e Mesme dhe në atë pjesë? Sigurisht jo. Se kjo është, a ta mshoj unë e ty për para, a ti ma mshoj i pare, a unë e para, kështu si nuk Irani ka ba këtë punë për qka i ka ba Izraeli pak ma heret, kështu si non-stop dikush i përgjigjet dikujt. Ama tash për tash nuk shofim dhe një rrugdalje të shpejtë dhe të mirë. Por a ka rrezik që tash të Izraeli ta kthej sulmin më të ashpër mbase me viktima edhe në Iran? Nga gjithmonë duke marrë për bazë këtë deklaratë të kryeministrit Netanyahu. Ndaj Iranit nuk ma merr mendja. Ata sulmet që ti kanë bërë Iran, për shembull, kanë mbyt diplomat e Iranit në ambasadë, që kanë qenë në mision diplomatik në Siri. E ka në mytë këtë udhëheqësin Hamasit, cilë ka qenë në Iran, njësoj në mision diplomatik. Hamasin po i thojmë organizat terrorista, ama Hamasi është parti politike cilën e ka zgjedh populli vetë, du me thonë, është zgjedh në mënyrë demokratike. Prapë se prapë, ata janë udhëheqësat e një popullit. Kështu si këto atentatet cilë ti ka ba Izraeli, në si misione pak ma specifike, Irani është përgjegjë me këto raketa që ti ka njësë tash. Në Medinë, këtu në Liban, plitet se përshemo Izraeli është u mundu për me shti Irani në luft. Irani prapë pak ma, nuk e ka mendimin mi hy ma thellë, ama tash të shofim, varet krejt shka ka me si ka imu përgjigj Izraelcët. E qarë, Zona Gorana, dhe krejtë fare për fundë, e premendet paka shumë për punën që bëni, por a jeni e rezikuar në këtë punë që bëni në teren me gjithë ato bomba cilat flutërojnë mbi juve? S'po flasim, se ndoshta tezja është të mdigju e mërzitet, kështu si po thojmë se krejtë është mirë. Por po bëni një punë të madhë humanitare? E bëj këtë punë për një kohë gjatë dhe e bëj me shumë qef, kështu si ka një herë duhet pak edhe disa gjanat rëzikshme mi kalu, ama me të vërtit e bëj punën me qef edhe kështu si nuk e shofë si punë, e shofë diçka si trohem adin me plët qef me kryat dhe tyrë. Pa ndjerë rëziku në mund shumë të mund që ndërpritit rrugë? Po, gjithmonë ajo mundësi është aty. Unë tash një herë kom vendosë me ndajtë këtu, nëse situata këtësohet, atëherë do shtë më duhet edhe mu me dalë, jo edhe atë shumë me qepë, po ma shumë për presion të familjes edhe normalisht edhe të punës, se edhe këta janë të më pytë për me ndalë prej shtetit, ama shofim, nuk jam të përëntu endë kur gjëm. Zona Gorana, ne ju urojmë shëndet dhe ju falenderojmë shumë që jeni kuadruar sonte drejt për drejtin nga Beiruti, këtu në edicionin special në Klan Kosova. Dhe keni sjellë gjithë informacione, gjithë të dhëna. Faleminderit shumë.